në përputhje me legjislacionin grek, sepse nuk është botuar në fletore zyrtare. Dhe ju e dini që të pak në ka prej 6 vjetësh, që ministrat e jashtëm të Greqisë vinë në Shqipëri, dhe deklarojnë gjithmonë që do ta heqin, madje i pari ka qenë Kocsiasi, i cili deklaroi që kjo është një skizofreni ballkanike, nëse ju kujtohet, jo vetëm një rudiment i kohës. Dhe është për të ardhur keq që ne themi që kemi partner strategjik, po ndërkohë akoma nuk është heqë. Po, zoti Dizi, më lejoni t'ja bëj një pyetje të drejtë për drejtë. Po. Mbajtja në fuqi e ligjit të luftës ka të bëjë me bllokimin e pronave të çanëve në veri të Greqisë, pjesa më e madhe dhe në veri perëndim apo jo? Çka, ky është që ta zvoglosh, do thoja, peshën e një ligji të luftës midis dy vendeve që janë. Çfarë fshihet? Na dëshifroni pak se ju e dini shumë mirë, njihni mjaft mirë çështjen. Pra, gjëja e parë që të prekupon në këtë rast dhe ka të bëjë me shumë më tepër se sa that ju, me çështën e pronave të shqiptarëve të Çamlisë, por jo vetëm kaq, sepse aty ka qenë pronat e shqiptarëve në Follorin, Korfuz, Janin, kemi pronat e komuniteteve fetare ku dallon ai Bektashian, por problemi i parë dhe themelor është që si mundet dy vende fqinj, kur njëri është vend antar i NATO-s, tjetri është kandidat i Bashkimit Evropian, dy vende të cilat janë antare të NATO-s, është një nonsens kaq i madh dhe që e quajnë njëri tjetrin partner strategjik, apo kërkojnë që gjenë dhe të bëjnë një marveshje për të ndarë shefin kontinental dhe zonën ekonomike, pra kujt i takon, dhe ndërkohë nuk kanë zgjidhur akoma atë cila është burimore, që ka të bëjë me ligjin e luftës. Pse mbahet kjo? E para është gjë që ne du ta quajmë me emre saj, me emre vetë të tretë për drejtë. Është e patolerueshme, është e papranueshme, siç thash, midis dy fqinjve, midis dy vendeve, njëri antar i BE-s, tjetri kandidat, midis dy antarëve të NATO-s që vazhdon të jetë në këmbë ligji luftë me gjithë pasojat e saj, më e fundit do të thoja që ka të bëjë me bllokimin e pronave të shqiptarëve të Çamlisë apo të shqiptarëve të tjerë, siç e thash, në Kostur, Follorin, Janin, deri në Korfuz apo të komuniteteve fetare. Dhe këtu është prish asimetria, për shembull, unë ne do të drejtohemi presidentit të Republikës, sepse është në çështje në momentin e shqyrtimit të plotfiqyshmërisë, se a është e mundur që ne diskutojmë për çështje të tilla që kanë të bëjnë me kufijtë e zonës ekonomike, kur ndërkohë ka akoma një ligj lufte në fuqi. Apo mund t'i adresohemi si po diju edhe gjykatës kushtetuese që duhet marrojmë nga vipamja formale luftën, le të themi, apo mund t'i drejtohemi, gjë që kam thënë në mënyrë të përsëritur, ministerialit të NATO-s. Pra, nëse Greqia sa herë që vjen në Shqipëri, prandaj ja thotë do ta heqim, thotë, do të shohim se si do çketi rradhës tjetër sa vit do ta heqim, po vazhdoni çik me agjentën tonë për varrezat, për mosnjofën e çështës çame, për mosnjofën e Kosovës, për kërkesën për atë që kërkonin edhe që hodhin poshtë gjykatat kushtetuese, që diskutojmë edhe kufit detar të caktuar që në traktatin e Firenzës edhe të njohura botërisht. Pra, kjo është çështje shumë e madhe dhe prekupuese, saqë besoj që do të jetë ulës të drejtohemi edhe ne si deputet, të drejtohemi edhe Stoltenbergut, drejtuesit të NATO-s, se a e dini ju që ka një ligj luftë në dy vendeve të NATO-s, dhe për këtë do obligohet NATO sipas nenit 5 të saj që nëse një vend hyn luftë, hyn dhe tjetër, sepse duket që ka një mungesë vullneti dhe dëshire